Pogaçe të buta të shpejta me pak minuta përgatitje, një recetë ideale për t'ia dhënë fëmijëve me vete për në shkollë. Vazhdojmë me përgatitjen. Si fillim do të na duhet një vezë, 50 ml vaj lule dielli, 30 gram gjalpë, të cilën unë e kam shkrirë paksa. Do t'i përziej mirë. Dy lugë gjelle kos. Vazhdojmë t'i përziej. Një lugë çaj kripe. 10 gram pluhur pjekje ose sot buke. Dhe gjithsej për këtë recetë kam përdorur rreth 400 gram miell. Ja hedhe miellin dhe do ta përziej mirë. Vazhdojmë të hedhim pjesën e mbetur. Dhe brumin do ta filloj ta punoj më mirë me dorë. Duhet krijohet një brum jo shumë i butë që të ngjisë tek duart, por nuk duhet të jetë dhe i fortë. Si që shikoni, brumin e kemi gati, do t'i hedhim një karrotë, të cilën unë e kam ngrirë me rende, koper ose majdano sipas deshires, 100 gram djathë të grirë ose gjis, dhe do t'i përziej mirë të gjithë Perberesit. Brumin e kemi gati, nuk ka nevojë fare që ta lini të pushoj. Dhe do t'i japim direkt format. Në tavë kam shtruar letër pjekje, por mund të hidhni dhe vaj ose gjalpë sipas deshires. Japim format e rrubullakta. Dhe do t'i hapim në të gjithë tavën. Vazhdojmë veprojmë në të njëjtën mënyrë me të gjithë brumin e mbetur. Tashmë sipër do t'i lyej me të verdhë vezë. Pasi kemi lyer të gjitha me vezë, do t'i vendosim në furrën e parangrohur me 200 gradë për 20 ose 25 minuta në varësi të furrës. Tashmë janë pjekur, i kemi gati, i lini sa të ftohen paksa, masi dalin nga furra dhe janë gati për t'i konsumuar. Një recetë shumë e shpejtë siç e pat dhe shumë e shijshme gjithashtu. Nëse e provoni në këtë mënyrë, ju bëft mirë. Faleminderit që më ndiqni.